Çfarë është jashtë? Çfarë? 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 Mos u merr me rritje, po them. Cili? Çfarë do më tregosh jashtë? Çfarë do bë më presion? Ë? Bë më presion. Çfarë do më Merre si tregosh dush, jashtë? ndaj presion, ndaj si dush. Je trime. Merre si dush me. Si të doj shpirti jot merre. Ti me rritin mos u merr, se je marrë me familjen e asaj, je marrë me çdo gjë në këtë shtëpi. Me rritin mos u merr. S'ka përmendur gjë jashtë shtëpie, rri këtu brenda. Se zhul se ja si punë s'ke bërë. E ke nderuar në këtë shtëpi, e nderuar. Nderuar e ke ti, jo. E ke nderuar. E ke super nderuar, çuna. U rri ku dua, moj, flas se dua. U bëre ti të përmendësh. E ke nderuar. Surrati jot. Surrati jot i shëmtuar. O surrat patate. Jo urdhra. Surrati jot i shëmtuar. Urdhra se s'i ke dhënë kurrë. Surrati jot i shëmtuar. Urdhra në jetë. Urdhra unë. Se se, kujt do, ngele me dhënë, në shtëpi tënde, aty te shtëpia jote. Urdhra mua jo. Ti s'ke dhënë, vetëm kush t'ka dhënë urdhra ty. Vetëm kush të ka dhënë, s'ke dhënë kurrë në jetën tënde. Kush ka dhënë urdhra? Ku di unë jetën time? Ku e di ti jetën time? Ti e di jetën time. Ti, ti, ti e di time. Ta njoh unë mirë ke thënë. E, e, në shtëpi tate i urdhra, jo mua. Hapu, mos më bezdis. Jo, mos më bezdis. S'ke dhënë kurrë në jetë. S'ke dhënë kurrë në jetë, dhe mas mirë do të urdhra ti. Jo ti, po askush. Askush. O ti, e luhatur. E luhatur.